Studimet dhe romanet janë gjinit kryesore në listën e botimeve më të fundit dhe titujve të rinj që prezantohen këtë fundjavë në vitrinën e librit. Studiuesi Shaban Sinani vjen para lexuesit shqiptar me 2 libra të rinj për krijimtarinë e shkrimtarëve Martin Camaj dhe Dritroa Golli. Libri i parë i Sinanit dhe më voluminozi titullohet Cama i paskajuar, një studim rreth tipologjisë së llojeve në veprën e Martin Camajt. Ndërkaq njerëzit e krisur të Dritroa Golli titullohet libri i dytë i profesor Shaban Sinanit, i cili si kundër le të nënkuptohet nga titulli, bën fjalë mbi personazhet e veprës së poetit ton të njohur. Një libër në gjininë e konspiracionit dhe komploteve propozohet këtë fundjavë nga shtëpia botuese Bota Shqiptare, nën titullin Bunker, orë pasore drejt fundit fatal, vepër që mban firmën e autorëve Uwe Bachnsen dhe James O'Donnell. Autori Astrid Lulushi sjell 63 sonete të Shakespeare-it, një përkthim i tij nga anglishtja që serviret për lexuesin si një libër të xhepi. Me mjaft interes për lexuesin pritet të jetë bestselleri i New York Times të pavdekshmit përgjithmonë, libri që e bëri në një kohë rekord mjaft të njohur shkrimtaren Elizon Noel për të vijuar me një tjetër autor dhe një roman mjaft të suksesshëm kohët e fundit, sikundër konsiderohet shkrimtari Harold Robbins dhe libri i tij Ai që nuk dinte të dashuronte. Autorja Susan Collins mbyll serinë e romaneve të reja në vitrinën e librit të kësaj jave, ndërkohë që mes titujve të rinj renditet edhe libri Në syrin e ciklonit, ku George Tenet tregon jetën e tij dhe përvojën brenda CIA-s.